Kryeministri grek Kyriaku Mitsotakis nuk e përmendi Shqipërinë si alternativë të mundshme për furnizimin me ujë të pishëm për ishullin e Kofuzit. Në takimin me banorët e zonave përreth, kreu i qeverisë greke u premtoi zgjidhjen e problemit, sipas tij furnizimi me ujë Kofuzit do të ekzaminohet nga baza zero. Ai inauguroi projektin për ujësiesin e Lefkadës, Prevezës dhe Artës. Gjithsesi, sipas mediave të ishullit, Mitsotakis i ka thënë po perspektivës së marrjes së ujit nga burimet natyrore të syrit të kaltër përmes një tubacioni në New York në drejtim të Korfuzit. Plani grek pason Italinë, e cila po përgatitet që të ndërtojë një tubacion në New York prej 200 kilometrash drejt shtetit Qinj. Për sa i përket mundësisë së bashkëpunimit ndërshtetëror për furnizimin me ujë të Korfuzit, qeveria greke duket se konsideron se një perspektivë e tillë nuk do të ndikohej nga tensionet ndoshta të përkohshme të krijuara mes dy vendeve fqinj. Gjithsesi, organet lokale të prefekturës së Jonit kanë vlerësuar se përveç furnizimit me ujë nga syri i kaltër, duhet të shfrytëzohen edhe burimet ujore në Thesporoti dhe në veçanti ato që ndodhen përballë Korfuzit në veri të Sajadës, afër kufirit greko-shqiptar. Edhe ky vit ka regjistruar një rritje të madhe të numrit të turistëve që kanë vizituar Korfuzin, duke si rritjen e konsumit ndaj banorëve i është bërë thirrje për të përdoruar me maturi ujin e pishëm, sidomos në orët e mesditës, veçanërisht në periudhën kritike të muajve korrik shtator.